Shqipëria është gjendur krah Turqisë pas tërmetit shkatarrimtar që la pas mijëra të vdekur dhe të plagosur. Kryeministri Edi Rama ka njoftuar nisjen e një misioni shpëtimi drejt Turqisë. Mësohet se nga Shqipëria janë dërguar 88 personel mjekësor, specialistë të kërkim shpëtimit, si dhe 9 mjete. I pikëlluar thellësisht për lajmin e mëngjesit të sotëm, për tërmetin shkatrues që goditi disa pjesë të Turqisë dhe Sirisë. Ngushëllimet tona më të thella për familjet e shumta që humbën jetën dhe urojmë shërim të shpejt të lënduarve. Një mision shpëtimi do të niset sot për në Turqi. Presidenti i Republikës Bajram Begaj shprehu ngushëllimet për jetet e humbura nga tërmeti i fortë. Thellësisht i trishtuar nga tërmeti shkatërrues që goditi Turqinë dhe Sirinë këtë mëngjes, unë dhe shqiptarët qëndrojmë pranë njerëzve të prekur dhe familjeve që humbën të dashurit e tyre në këtë tragjedi të tmerrshme. Mendimet dhe lutjet tona të sinqerta janë me ta. Përmes një postimi në rrjetet sociale, edhe kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj ka shprehur ngushëllimet ndaj familjarëve që humbën të dashurit e tyre dhe ka treguar mbështetjen e Shqipërisë ndaj popullit turk. Sot Tirana u zgjua me lajmin e tërmetit shkatërrues në Turqi. Zemrat dhe mendjet tona shkojnë për të gjithë të prekurit dhe familjet që kanë humbur të dashurit e tyre. Jam me ju, me kujtimet ende të freskëta nga tragjedia jon e 26 nëntorit, por edhe me ngrohtësinë e solidaritetit mes dy kombeve tona. Tërmeti i fortë goditi Turqinë juglindore pranë kufirit me Sirinë. Ai u regjistruar në orën 04:17 me një thellësi prej 17.9 km pranë qytetit Gaziantep.